Alp Telecom dhe Eagle Mobile vazhdojnë investimet në infrastrukturë dhe rrjet me qëllim rritjen e kapacitetit dhe cilësinë e shërbimit për abonentët. Alp Telecom për qytetin e Firit ka promovuar paketën e re të internetit me shpejtësi 2 megabit pa limitsi dhe ka shtuar në gati 10.000 kapacitetin e numrave të rinj në telefonin fikse dhe internet. Alp Telecom dhe Eagle Mobile vazhdojnë investimet në infrastrukturë dhe rrjet me qëllim rritjen e kapacitetit dhe cilësisë së shërbimit për abonentët. Vetëm në qytetin e Firit, Alp Telecom dhe Eagle kanë rritur volumin e investimeve disa herë. Alp Telecom ka shtuar kapacitetin e rrjetit të shërbimit të telefonisë fikse dhe internetit me 10.000 abonent, ndërkohë që investimet dhe rritja e kapacitetit do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Një rëndësi të veçantë i është kushtuar edhe shërbimit në kujdesin ndaj klientit përmes një rrjeti të gjerë dhe modern dyqanesh. Zëvendës drejtori i përgjithshëm në Alp Telecom dhe Eagle Mobile, Orkund Jozgat, tha se Firi është një nga qytetet më të rëndësishme në shkallë vendi dhe për këtë arsye investimi në këtë rajon janë të një rëndësie të veçantë. Ai tha se vetëm në Fier nga investimet e fundit është rritur kapaciteti me 10.000 abonent, ndërkohë që investimet në rrjet do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. First of all, it's very important that highlight that for us Fier is one of the most important city in Albania, and when we make our new investment and our new plans, we really consider about the city. Duhet dini një gjë dhe ju garantojmë që Fieri është një ndër qytetet më të rëndësishëm për ne në Shqipëri, është një nga qytetet kyçe dhe gjithmonë kur ne bëjmë investimet tona, Fieri vjen ndër qytetet e parë. Alp Telecom sidomos ka bërë në dy vitet e fundit një investim prej më se 50 milion dollarësh në të gjithë Shqipërinë dhe një pjesë e këtyre investimeve janë bërë në rrjetin e Fierit për të ndryshuar të gjithë infrastrukturën. Me investimet që janë bërë në të gjithë rajonin e Fierit dhe në qytet, sot ne mund të ofrojmë më se 10.000 abonime të reja të internetit në qytetin tuaj. Dhe jam i gëzuar që neve e ndërmarrim këtë nismë dhe këtë punë sot, sepse pikërisht Alp Telecom është një ndër kompanitë më të mëdha në Shqipëri. Siç e dini, është moshatar me shtetin shqiptar dhe ne festojmë 100 vjetorin si vjet. Dhe për këtë arsye ne kemi punuar dhe po punojmë në këta 2 vitet e fundit në mënyrë intensive për të ndërruar gjithë infrastrukturën e 20 viteve të fundit, sepse mi të gjitha ne duam që abonentët tan, abonentët Alp Telecom dhe Eagle Mobile të jenë të kënaqur. Alp Telecom për qytetin e Fierit ka hedhur në treg një paketë të re të internetit me shpejtësi 2 megabajt për sekond. Paketa ka të përfshirë shërbimin e internetit, modemin dhe instalimin falas. I gjithë rrjeti telefonisë fikse është emigruar nga teknologjia e investuar rreth 20 vite më parë në teknologjinë më të fundit. Në saj të këtyre investimeve, Alp Telecom do të jetë në gjendje të ofrojë shërbime të reja multimediale dhe internet me shpejtësi shumë të lartë. Po përfitoj nga rasti që të promovoj edhe fushatën e re të Alp Telecomit vetëm për qytetin e Fierit, që është 2 megabit, që është shpejtësi dhe një mas shumë e madhe dhe me një pagesë që mund ta shikoni edhe në lifletet tona me 1999 lekë. Ashtu të gjithë abonentët do të marrin minuta falas dhe gjithë shumë benefite të tjera në telefonin e shtëpisë apo aksesim shtesë në internet, të gjitha këto mbeten pjesë paketës së re. Alp Telecom dhe Eagle Mobile vazhdojnë në mbështetjen për shtresat në nevojë të dy kompanitë dhuruan tavolina, dollape, karige si dhe pajisje të tjera për shtëpinë të moshuarve në qytetin e Fierit, duke mundësuar në këtë mënyrë përmirësimin e kushteve të jetesës të moshuarve. Alp Telecom dhe Eagle Mobile vazhdojnë mbështetjen për shtresat në nevojë të dy kompanitë dhuruan pajisje mobiluese si dhe pajisje të tjera për shtëpinë e të moshuarve në qytetin e Fierit. Të pranishëm në ceremoninë e dhurimit ishin zëvendës drejtori i përgjithshëm i Alp Telecom dhe Eagle Mobile, Orkund Jozgat, si dhe drejtues të tjerë të dy kompanive. Orkund tha se Alp Telecom dhe Eagle Mobile nuk kanë qëllim të vetëm fitimin në treg, por një pjesë të fitimit të tyre ata e kthejnë në kontribute, projekte dhe sponsorizime për shtresat në nevojë. Ne jemi shumë të gëzuar që me vizitën tonë dhe përmes këtij donacioni të kemi mundur të sjellim buzëqeshje në fytyrën e tyre, u shpreh ai. Ndërkohë Jozgat u takua me të gjithë të moshuarit dhe zhvilloi biseda miqësore me ta. Të dashur prindër, përshëndetje, jemi shumë të kënaqur që ndodhemi këtu. Dhe me të vërtetë si Alp Telecom, si Telekomi Shqiptar që ju e dini me emrin Telekomi Shqiptar, ne jemi shumë të lumtur dhe të gëzuar që japim një ndihmë të tillë simbolike. Dhe unë besoj dhe shpresoj që ne do të vazhdojmë të ndihmojmë me sa të kemi mundësi dhe ne të punojmë siç punojmë në qytetin e Fierit, të japim ndihmën tonë, mbështetjen tonë për një institucion kaq të rëndësishëm si ky juaj.
Ndërka intelektoresha e shtëpisë të moshuarve në qytetin e Fierit, Vasilika Mënqezi, falenderoj kompanit Alp Telekom dhe Eagle Mobile për mbështetjen e dhënë për këtë qendër dhe pjesëtarët e saj, dhe thase në sajt të mbështetjeve të këtij lloji, kjo qendër mbulon nevoja të konsiderueshme për të moshuarit. Ai sot i pranishëm me këtë ndihmë humanitare që ka sjell për të moshuarit, pajisje të cilat janë shumë të domosdoshme për institucionin tonë. Ju i pa, sepse automjetikar shpejt, ka sjell dollap, tavolina, karrige, kalorifer, dhe shpresojmë që në të ardhmen të kemi një bashkëpunim më të ngushtë për të plotësuar ato nevoja më emergjente që janë për institucionin, të cilët më shpesh në praktikën e punës tonë bashkëpunojmë me donatorët, shoqatat, fondacionet, dashamirës të moshës së tretë për të kompensuar atë pak që ne nuk e plotësojmë dot nga fondet e buxhetit të shtetit.